Se ti je i balja? Po. Ja da me thënë se unë jam i dytë. Da me thënë akoma s'është ora 6. Jo, s'është. Da marim se për të njëtën punë je këtu, eh? Me ndonë për audicionin? Va? Po, po. Niko? Niko je ti? Filipo, unë jam ore unë. Po unë ore jam unë jam. Po të pretohem se unë jam. Po pse, e kështu e ka jetë. Po si përë që është ka mundur kjo. A si? Kështu e ka jetë. Po sa të shtini, Niko. Po sa të shtini të ndjeva këtu prenda. Prenda të ndjeva. Po se më në bështë të gjojnë. Dhe me njerë të shme vete. Aj është kopili. As kush në bot nuk të shtini. Si ky mi stresë. Gadat se do ma prish me tyrë. Se ma qëfar mu ti ke mund ftyrë. Asë, asë. Si asë që po të jetë duhet jeshtë të rime pushtra. Unë pushtra, ku ishe mërë pushtra, ku ishe mërë pushtra. Hajde, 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 hajde. Faktën të jeshtë i lundur që po më shesh. Ka, nuk jam i lundur. Ma nuk je. Po i lundur jam, mërë, i lundur jam. O zëtë, mërë, o zëtë. Kur nuk më ka shkuar më një se do të mund të takoj njërë të njërë. Po si mërë të ka shku, po pëse së nuk më takoj? Dhe përse së duaj të më takoj? Ja pëse, sëpse para të sa kohë, u hap lajmi se kinë se kem deku. Pum! Të thalë, goja, të thalë. Po kush të thamërë se kam dekur? Punoj të pantazio, dhe përse do kisha dekur? Ajde, mërë, ajde, po unë e kam kuptuar se të gjendësh atje nasit pleqve. Pa si është e mundur, mërë, pa si të kanë lejuar, mërë, ata idiota dalisht, dhe dalisht për jashtë në kështu, mërë. Va, e, pëti, pas kënë ndryshuar, mërë, pëti, pas kënë nga peshë, nuk kanë ushyër, mërë, ata idiota. Ajde, ujë. Ja. Adon këngri, adon piskota. Nuk dua piskota, nuk dua. Pa i ke qenë piskotan. Ma nuk dua, nuk dua, asë që nuk dua. Është e vërtetë se të kanë hequn njërën bolin? Pum! Si përshat jakon vërë, gjinje, asë pak të pas këtë ndryshuar! E, po pëse mërë, ti e po turpro është, a? Po mos u turpro, mërë nga unë, bile mos u turpro. Ja asë njëherë, për asë gjë në bolë, nga unë mos u turpro. Gjapër! E, për atë sa kohë e kam takuar Pepo. A të kujtohet Pepo, a? Edhe më tha se ishi takuar ju dy bashkë. Dhe më tha se më kishte parë si në ngërënësirë. Nuk i besova fare, për ja edhe unë po të shofë, ta bëmë si në ngërënësirë. Qka fletë ashtu mërë me t'i gungë e vjetër djami? Po meri pak erë vetës se ke ide se sa ku ngërëmonë. Ajde, mërë, ajde, pa ta nuk ka dhenë të ushqeshë, pa ti ke nevoj për ushqim në ngërënë.
Po ti ke ushqim për nevoj, ke nevoj për ushqim të ngrohtë, ke nevoj edhe për dhe i verë të kuqe. Ja, meri këta para dhe plej verë. Nuk më duen parat, peder gjelos, kam para une. Po, ke para, po, kam para dhe s'më duen parat. Ja, ja, shiko. A, ku i ke morti këta para? Punoj të fantazio. Si, morti fantazio, ti përskeru. Nis, të merë shumë ndëj kënë, si? Po, punoj dhe jam në formë shumë të mirë, po. Ej! Asë gjësë më mungon, shdo dje qohëm në shperë. Ke kujdeset dhe të pjeshtë në gratë. Kashtë, më jam i aftë më dhe stërvitem, ja qiko. Përdesim për vete dhe jam në formë shumë të mirë. Dalë, që nuk duha të të farë në qafë, Niko. Preke. Është musku një pasmë, ka si pikë djami, pekë. Gocë! Musku një pasmë. Shikaj vërgisht të tu, ma shikaj me tuat, nuk kam bishë që ti bajtë thonjët në dohë. E, ma li e shumë gjelos, të pjekë kopit. E, më në ngërësirë, më si, nuk e kam qarë, si ke mund të gjitësh shkallëve për pjetë. E, po të me shalusë, e, po. Ja, mere këtë dhe provoje, të shojës numrin, nëse je burë, ja. Mase, nuk do t'a huazdojnë më. Po kështu mi është i imi, mre, ja mere. Më mosë, se do t'a paguash këtë fisi. Gatat se po ma prish kështu mi është i imi. Hajte, rejnë, hajte. Pa djeri kurë, mërë, dhe të rejshë kështu. Dë shtak, e tim se je këtu, se të kam përzën për i citë kur të Umberto. Qirë ku Umberto mbyllu parë dhe të gjithë? Po ti e pia mes, vërë, dhe base e keshishën me vetë. Ja, vërë, keshishën me vetë. Qirë ku është mbyllu, që me një ata. Me një ata shopenik. Opa. Po Diego, a ke filluar dhe ti pish alkohol, e? Bravo, shiko. Do të keshu rajove. Unë ha dhe pi me oranë. Mere të pak të fshije gore. Hajde mërë fshi pak të qyra tua, mërë me atë faculjetë të qyra. Hajde, po pëse se mërë? Po ku është se mërë? Po ti se mërë? Po ja mërë, po ti nuk je i lungë. O nuk jam i lungë. Po nuk je i lungë. Po i lungë tur jam mërë. Po nuk je, po pëse po pëquat pia ne? Po ti pëse pëquat në kërdësi e mua. U talë? Po dhe unë u talë. O, zëf, sa shpejt, po flutëron koha. Të pakëtën njëherë një aftë lajë, këtë shami qyrash. Prapja fillove. Në që, Niko, dua të bisedoj me ty diçka shumë seriosisht. Dhe qëfar bisede seriose mund të bësht i me mua? Dua të bisedoj si vlaj me vla. Ja po ta them, dhe dikush dua të ta thot. Këta kërkojnë diçka tjetër. Si me ndonë tjetër? Po qipu sot është diçka tjetër, diçka më mi gjallëri, diçka. Ha? Unë po të them ty, si vlaj, dhe ta them të vërtetën, se dikush duhet ta thot, këta s'kanë për të marrë ty. Po kush të dha ty që s'do të përmarrë, mërë? Kush të dha? Po këtë jomër, vla, po qipu tash, është diçka tjetër, thash. Tani, që me ndonë ty? Po duho tani talent, kërkojnë talent, kërkojnë diqka me reprezentative, diqka. Shikojnë mërë vete që, mërë me ke betë hije ati që farë ishe për 30 vite. Po ti, Niko, nuk je mas për në skemë. Po ti mund të mësosh nga unë, mërë, mund të mësosh. Hajde, bal ma. Qa? Ti me ndonë që ata janë dvermër atje dhe nuk dhe do t'i hanë ata trukat e tua bajate, ata ka përdimet e tua. Jo, Niko, jo. Kaloja e kohë, tani kërkohët diçka më reprezentative, më përqeriane. Mori punë. Nuk flasë më betë. Po, qiko, qikur ti isha unë vendin të Niko, më mirë, dhe të kisha ikun nga këtu, ja, kam të quar se i ke një halë atje,
Unë në fshatë. Pse nuk shkon më tjetoj shpjatë atje? Mori fund nuk flasë më. Dija, si ku të më të që e mua, më mjetë do të kishe ikur me balin lartë, se sa talë t'i lejosh këta talin koqët me ty. Po unë ka mendi shka i apë kësaj bote, më. Shka, shka kjetë i apë ti kësaj bote? E, je i fiksuar je. O, zëtë sa i fiksuar që je. Po ti, a nuk me shef se si kërkohet një qka kërit tjetër, si kohë e jo të kalonë, po më mirë të isha të vendin tënë do të kisha vdekur, se sa të lejoj që të dalin koqët për muatra. Unë ka mendër qka japë qaj bote. Për kontra si do të më marrin, do të më marrin se jam më i vjetër se ti. Qa je? O, jam më i vjetër se ti. Ja shiko se qfa shkruat tu. Qka shkruan edhe? Ja shiko, a shkruan klon plak. Po? Po kërkoj një klon plak. Dhe kush o më plak? Dhe kush është po? Unë jam më plak, jam 5 vite më plak. Hale peta unë, zot. Po unë nuk e gatroj zotin me kësë farë. Pa jo, mërë, jo, hale po të athe mund se kush është më plak. Unë jam! Ti e vetëm 11 ditë më plak. Po 11 ditë, mjafton 11 ditë. Nëse jam të ndeshëm, do t'ju logaritë. Va, nuk bë tjak tu për ndeshëmëri, t'lutem. Do që është një talenti, që është një genialitet. E, fitova. Gjithë mund i kam bërë të qeshën. Për 50 ditë i kam bërë të qeshën. Ska njeri që nuk ka qeshën me mua. Kush ka qeshën? Dhe ti po më tregon mu për talenti, po. Qfar t'i ti mëre? Dhe qfar t'i ti si qka kam bërë, qfar kam bërë në të fantozi? Ti pak më parë pëthej fantazi. Thas fantozi! E, dhe gjë, ti e i shmendur komplet. Ti i shmendur. Shiko se shka shkruan kurjere për mua. Ja në coje. Fernando Fantozi njëtësh, shkruan apo jo? Dhe gjë, kjo gazetë është batuar që para luftës. Jo, kjo është batuar para disa vitë. Ja, e ma mirë është të bje ty që ta marrish ta grisish të cok gazete, se je kapur për te si pjadesi për mundi. Qa me ndon ta grisish? Ta grisish. Sto ta grisish? Se sto ta grisish? Sto ta grisish që kjo është provë, është dëshmi. Qfar dëshmi? Po dëshmi që kam qeshur me mua. A ta dhe mund ty kush ka qeshur? Kush ka qeshur? Pederët, snobët, rrugacët dhe kurvat histerike. Intelektualit nuk qeshin, ma. Gjithmon kam qenë mëj njësit. A, kur nuk e qenë mëj njësit? Gjithmon kam qenë. As njerë më ti njetër të dhe një poster. Pa ka pas qimëna poster. Nuk e kemë pas qimëna poster. Miliona poster ka pasur. Dhe jenë kam qenë mëj miri, mëj miri. Ta e din të qimë, edhe ti e din edhe të qimë. Miliona poster, hajde, Niko. Niko, ullu, Niko. Ullu, Niko. Ej, e shef. E shef se... Nuk dhe të le vetë mu, dhe të marrë ty, ja dhe të marrë dhe dhe të jetojmë shtëpinë time, dhe të jetojmë bashkë si dikur, dhe me atë shujtë, dhe me atë të rogë sa barim, me atë parë që barim, dhe të jetojmë bashkë, ja, e donë një glëngë, merë, urdo. Mëstaj, më djetë dhe të blejë edhe një karim luhatëse, e di se e keqe. Jo, nuk e duhet, nuk e duhet, nuk e duhet. Ma një me këte rogën që ta marim me të ta, do t'jetojmë bashkë të ti, do t'i bësh punët e shtëpis, unë do t'i punoj, do t'mi e kurosish pantolonat, ma dje, do t'va pastrosh lullën, dhe ma dje, vitin e arshëm, kam për të të dërguar në njëcë. Ka shofish pak botën, e di se e ke qejfë. E kam parë, kam qenë edhe në Gjermani, kam qenë, edhe në Zvicër, kam qenë, po. Nuk e qenë, po kur ke qenë? Po në turne kam qenë, o, qëfar bote, qëfar bote, qëfar orësh, qëfar male, qëfar dritash. Dan, ja! Nuk eksistat me. Po Zvistra eksistat me. Ja, me. Ja për njerëzit si unë dhe ti. Gjermania është në byllur. Zvistra po ashtu është në byllur. Evropa është në byllur që moti. Për mua dhe për ty, kam betër vetëm disa vende të kote kështu. E këtë. Jemi sinqert, Niko, që me ndonë a thua, përse kërkojnë klonë plak të? Po,
Se kjo zanati on është harruar, prandaj po. Shumë truka kanë humbur po. Arti është harruar. Dhe tani kërkojnë që të ndihmon të kthejnë në vendin e tyre. Dëngla! Dhe që është ka po të them dhe kështu duhet të jetë. Arti i satëm është rrumi. Vërtet këta të rinjë janë për të drahë në keqë. Po, të gjithi ka po. Amatur! Pa imaginat, pa arm, pa te, pa te. Dhe që është ka po të them dhe kështu duhet të jetë. Ne nuk duhet të shiftemi për pak, po duhet të rjutojnë që të marim arin që në takon dhe të në paguen me arë, me arë të në të në të në të në. Bylle, gojën, bylle! Hajde, hajdut, i vjendit të deshvi! Ky është cirku i sotëm, apo jo, kur isha të Umberto, po? Tur, as kush nuk qeshi, të gjithë që ndroni për rrëdhë dhe për ty pinë qapë qakës. Që, Niko, kam frikë se këta këtu dhe të përkërkojnë në i klonë, figurant. Qfar? Po figurant, cili nuk do të paguajnë edhe aqë. Si me ndonë mërë figurant? Dhe qfar me ndonë ata për me mërë? Po kush jemi ne? Pra daj po them, arë, me arë. Bylle, shperle! Birja e mbyllë. A nuk të gjallë? Jo, nuk të gjallë. Nuk të gjallë se i shurdhën. Po vi! Kus për... Hapa! E, unë jam i pari. Qar hapa për? Unë dhe. Filoj për sëri. Filipo. Ja. Filipo të lukë. Ja. Ma jep një plërë. Nuk ka. Unë dhe gjallë, Niko. Sikur të me leje të hyj i pari në ajizirë. E të tjetë më regullu i, të të ndajmë gjitha bashkë. Jo, të vetohem. Jo, altan! Pjanet! Figurant! Pepino! A je ti Pepino? E prapi je në mesin tonë! Si është e mundur? Niko! Niko! Është e mundur? Prapi në mesin tonë! Si zemër? Zemër? Si është e mundur? Niko, po qaj të ti. Po qaj, Pepino, po qaj. Mos qaj se edhe unë po qaj. Mos qaj, Pepino. Ju po qani, a qaj edhe unë të jetë. Të treve përsëri i së bashkë. A jetë është e poshtë, Mërë fije për ty. Mërë Nikon, është e fort. Për neve sot është ditë e madhe. Po ti the se nuk ishte më. Mere, provoj. Ashtu. Aj, e, ulë. E fort. Ulë, se po duke se... Po dridhesh, si thu pra lumi, po dridhesh, pe, po. E të shë më morë në shpirtin ato mund shkallësh atje. Po këtu si vapë, si... Vapë, pse e dhe këtu mërë vapë, pse e dhe?
Për çfarë do të vijë atje, do rrugë për këto
Surrepri tu e të bukur do të rishim në fronti qarën. Hapi me rëshyt, hapi rëshyt. Se qëfar ka agitacit? Po këtu, a nuk e ti që kërkoj një plak klon, po unë qëfar jam unë si pas. Qëfar jam unë? Unë jam më i miri klon plak këtës tonë. Jam i vetë mi klon plak këtës. A do të të jam? Jo jam, apo nuk jam, thuaj. A do të përtem se qëfar jam? Urlon, thuaj, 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 një fantazë, një formë, një, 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 Jam shfarjen ju të ty mutra përsh. Hajde, hajde. Ska punë e ju? Po ma shumë ashtu të ty të ty pëthesh gjitha eshtë. Eshtë të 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 azua. Kështu mi është imi. Hajde, i. Është imi. Ishe aktor. Ishe aktor? Vërtet ishe aktor. Po ishe aktor, ishe aktor. Ishe aktor? Nije, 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 shu interesor një të por, po mua shë për duhet fare se qëfar dhe ndonë ju. Ishe aktor. E, zër budala, ishe aktor. Ishe aktor, po ishe aktor. Dhe kur them që isha, isha! Dëgja, ne... Vërtet jemi shok dvjetër, pa nuk ka kuptim të qjellësh kështu me neve në këtë mënyrë. Ja, pra, pra, ishë. Do më besoni apo s'më besoni? Në gjë, pra për të drejtohet dhe për të them se nuk ka kuptim të qjellësh kështu me neve. Ne jemi kolegë dvjetër. Po, pra, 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 unë jo për së rikës edhe njerë. Po? Isha këtorë, po ju them, dhe kur them që isha, isha! Nuk më besë me të pak tur. Nuk më besë me të pak tur. Me të kesh tur me dhe në këtë mosh, mare. Duhet të të kesh tur. Po, pa, nuk më besë. E di që se mosh, ka kuptim të jelë të tur. E di që se më besoni, po do të jo më të gojurë, se si është. Më besoni, apo nuk më besoni. Hajde në këtur. Hajde në këtur, pas. Jakos, shfarë qini për të thënë të arfi. Më besoni, apo nuk më besoni. Nuk të besoj. Atëre lecoj. Lecoj, lecoj, filo. Lecoj, lecoj. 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 Una. Ba. Lecoj. Goldoni. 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 Qa? Goldoni. Më poshtë. Ekip i shmendur. Ekip i shmendur. Mario Quadri. E, në fund fare. Kacini. Rjeshti i fundit. Ma shime, shikon, atë tek figuronta, tek figuronta. A shkruan këtu Pepino? Po shumë poshtë, mërë nuk e sho, shumë poshtë. Poshtë se ta mbili gojë, prandaj. Shkruan Pepino këtu, apo jo? A nëse shkruan qka? Qa nëse shkruan Pepino? Unë e madhe që po shkruan Pepino. A ti mund shkruan qëtë qka? A ti mund shkruan edhe Niko e tjetë Pepino. Ose tjetë Pepino e Dan Pepino. Fim! Andej! Mund fjellisht postera sa të duash! Kjo për mua së është pas gjatë! Mandej Pepino nuk është e mërë i aktorit! Nuk është! Kjo për mua nuk vlen as gjatë! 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 Por është! Javun! Unë jam Pepino! Pepo Pipo! Pepino i famqëm! Tinozauri fundit! I të kështamimit,
jarë të matë të deklarimit. Ipa, dhe shkela mbi të rasa, isha mbreti lirë të këfrosinone. Qëndroja në shkelë! Shfar dini ju për paraqitja në skenike? Asgjë. Si tani e kam këtu për parasyve? Të gjithë me njohin! Gjithë bota më njekë! Të gjithë të artrokisni! Sa jam munduar për juve? Qërë në pikën e fundit të gjakut jam munduar. Sepse shoh! E shoh krimin në zinjës që po zvaritet niko në lëkurën tuaj. Se ende s'ju ka ardhur qasti! Ende s'ju ka ardhur qasti! Truol i pasan, skretatir e fjetur, qiej të ngrir. Përse? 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 O sot, kush të prishi qëtësi? Dhe pëse më sëllë e mua? Për katarin, qyqarin, horin. Po, po, më godisti, më kroposti, më kroposti në fund, në mes të kopere. Të live më kroposti, në mes të mesit më kroposti, në mes të presurisë kurve më kroposti, sepse ju kam joshu largë shtëpive tuaja, largë sembrave tuaja. Unë jam aji, godit mëni. Godit mëni, rikë mëni, djerini, godit mëni, nuk të të flasë, nuk të të qaj, asë një fjallë, nuk të të themë. Pino, a je mirë? Qa ishte kjo, Pino? Dram ishte. Qa
nuk më kujtohet se si titulloj, por ky është art, Niko. Jo, po kjo është mund të jetë art. Ky është arti i deklamimit, i aktrimit, më fisnikja e arteve. Është majaja, maja, pika! Prap të paskan kullë. Tere, dhe paskan shpërla trurin duke t'i mësuar këto dërë. Me kujtoni se është let juve, filo. Niko provoj njerë të dalë. Ajajajajaj. Jo, provoj e provoj. Jo, parem njerit, por unë e kam zanate. Ke të provoj. E po më mendoj se nuk me ndon të atrathor zanatin të në shumë. Ja, nuk me ndon të mirë është me këso faturës. Po ti duhet të djerë, ti duhet të bësh diçka shumë më se jo. Ti të duhet diçka më spektakolare. Ti nuk ka kuptim këtë moshtë të sjellësh kështu, të bjesh në këtë dereqe, të bjesh në këtë nivel. Ti do të hombi sensin nëse mirësh me këtë punë. Niko, Pepo, ti... Guzim, Pepo, guzim, ajde, rrugë e jote është drejt majës, kulmit. Vazhdo. Majajës. Vazhdo. Ti i për të shkelur skenat e vlabe. Bravo. Vazhdo. Bravo, Pepo. Qërmën i ti qëtë, për zotë. Vazhdo, Pepino, vazhdo. Po ti mos e trato artin tënë, artin e deklamimit. Arti i deklamimit ka nevojë për ty. Qëfar buta lajmë. Ti je një leckë. Ja se qëfar jeti, një leckë. Ta pshurësha posterin. Do vrjefësha të copën e gazetës të vjetë. Nga e ti mërë kuj për copën ti me të gazetës? Ti e të dinë për copën tënë dhe pederastet gazetës. Bëlla shpet! Ti më të të... Kështë i kishën të cirku, Fernando. Si nuk e mbaj men... E tani kërkush nuk mund të ketë asë i orkestër. Do ishin... Ishin të shkëllqyëshëm... E si do mos a i trumbetisti, a ishte i shkëllqyëshëm. A i quaj Fernando. Të përtejtë Fernando? Allora, artisti a trapezit ishte mrekullueshme. Lola... Edhe ajo ishte mrekullueshme. A e mban men Lolën artiste në trapez? Po sigurisht se e mban men, ajo ishte e mrekullueshme. Edhe aj tipi ishte i mirë, por jo sa jo. Ajo ishte e mrekullueshme. A i quaj Fernando. Qfar? Edhe aj Fernando? Të gjithë Fernando? Sigurisht. Lezrit Fernando. Po, Lezrit Fernando ishin vërtet shumë të mirë. Arsëmërisht. Por edhe ne kemi qenë shkallë. Apo jo. A të kujtohet e shrifë shumë ku i vogi i mekanikën e vogët? A ishte. A të kujtohet? A të kujtohet? A i truku tjetër,
Aiu cu tu trufu me hecuri. Banania. Pasta e cambia. Cu ne bani ma te me banane. Provota e ecesh në vend, do ta bësh këtu. Shumë pak njerëz mund të arrijnë nivelin e ecjes në vend. Dhe tani po ndalen. A shihe që ka njerëz? Ku ka njerëz? Jo. Po, po jo. Jo, jo. Tani ka njerëz dhe jam në pazar. Dhe tani që po bëj? Kjo duhet të ketë punë. Po, kjo? Kjo është
Katastrofë! Katastrofë! Komplet katastrofë! Kjo mundë, a nuk po shihet se shumë shtirë është arrijet nivelli I shtyrjes. Ja. Po? Pak një, vetëm pak njët mund të arri nivellin se ndokosh I shtynë. Pak vetë mund të bëjnë atë. A shihet se më shtynë? E pak sa, që kur nuk shihet. E tani! E, diçka duke. Ma bjerë të tishtë si kur të e tregoj shalitin e të rastës. Do ishte për mjerë. Jo, shalitin e të rastës. Apo shihet... Jo, jo, se tani... Pa e kalove shalitin, që të qënë e kalove, iku ajo tani, për para. Shalitin e të rastës, bëj. Pa nuk shihet për asë se po vrapoj, apo jo? Pa jo nuk shihet. Kokën lartë, mare, kokën lartë. Ja, kokën lartë, mare, kokën lartë. Po vrapoj, apo jo? Po vrapoj. Ako shihet që po vjetë shalqi. Pasto, kokën lartë. Po rapoj, dhe tani qesh, po qesh. Dhe tani qesh, po qesh. Dhe tani që po bëj? Jo, u kryaj, pashto, dhe tani po më ndjekin. Dhe tani po më ndjekin, që më nuk qesh? Dhe tani po më ndjekin, dhe tani më zunë. Zunë. Pashije të qarë që më kanë zënë ajo. Dhe tani po mi thyrë kockat! A duke që po mi thyrë kockat! O, rruga është të mankuar, vetëm që s'kam baruar punë me mua. A shijet, dhe tani për një herë, pa pritë mas. O, mbaruan punë. Bravo! O, kryu, mbaruan, ti e I vdekur, ata u larguan, dhe ti e... Kur është I vdekur, filo, është I shqyqyë. I mahnit që një kur je I vdekur. Jo, nuk jam I vdekur, ma, nuk jam I vdekur. Po përse atëherë ata u larguan? Se u larguan? E po këtu është truku. A nuk e kuptuat që u larguan? Jo, e kuptuat që u larguan. Po si me se kuptuat? Po e bëj edhe një herë. A, një me po se bëj. Po nga shiu u larguan, ma. Shiu? A nuk e pa që filloj të bje shiu? A filloj apo nuk filloj të bje shiu? Jo, Nikola, pa shiu. A nuk e pa të shiu? Ja, nuk e pa, nuk e pa. Ta e poqendroj për një kohë I shtrirë. Po? A kjo blatet? Pra, kjo shime, kjo shime, kjo është e tëra? Po të mos fillon të shiju, do të më këshin vrarë. A nuk është mirë, jo? Shumë mirë. Hajde, Bra, të shkoj në shtëpi. Po shkoj në shtëpi. Po gjitem 4-4 lart. Jo 2, jo 3, po 4. Kaqatem dhe shtrihem në shtrat. Jam I lagur qull dhe të përshtrihem ashtu si që jam qull I bërë. Është shumë e vështirë të tregosh se je I lagur. Gjeja më e vështirë është të luash se je qullë. Kjo jo am bërë një gojën, apo jo? E bëj këtë mërkulli për shumë vite. Gjithmonë salat kanë qenë plonë, gjithmonë. A Pepino, si të duk? Më thuaj si të duk. Qa do të thuash? Unë dhe pëse ishte mirë, ti qa do të thuash? Je. Si do mos kur e bëja ata me shiju? Shiju ishtë kryesoria. O, kur e bëra ata me shiju? Dane do të të rëgoj trukun me kutin e ses. Do të të rëgoj diqka që nuk do të besonit kur, është diqka shumë e mahnitshme. Bije shirë dhe të hiqe si kur jeti kusht jetër, apo jo? Po. A Pepino, nuk e prisje këtë, apo jo? Me e përra më në vendje, pa? Niko, mja, niko, qepe niko! Se njështë një këtë përja qepe në mua. Pse më rështë? Dhe është e rësirë, si ku ti është e rësirë, dhe të shihej më mi. Ashtu të shikoj, hajde filoj. Je bra, po filoj. Kjo është kutije e zezë. Quhet kutije e zezë, për arsyë se është e zezë. E zezë nga brenda, e zezë nga jashtë. Për atërë quhet kutije e zezë. Ja nga afer mund të shini se në kapakun e sajtë si ka vrima.
dërsa nga lark, nga lark, nuk mund të shihen urimat, ja? Ja, shikoni? Ja, pra. Për këtë arsye, kjo quhet kutia e zezë. Dhe tani, keni durim dhe do të shihni, ja, ja. Tani, do t'i vendos balonin. Ja, ja kjerë, balonat. Dhe tani, tani, keni kujdes, koncentrohu, do të shihni diçka të mahnishme, diçka që nuk shpjegohet me fjalë. A keni parë, do njëra pe, po ke parë diçka tillë të njëjtën tënde? Ma ja, pa nuk keni parë. Pa nuk mund me fjalë duat të regojë, kjo është diçka e pashpjegueshme. Pa, ha! Ja, filloj! Filloj, shikoj, shikoj! Shikoj, filloj! Oh! Ja, ja, shikoj, shikoj! Shikoj, po vjen! Po vjen, po vjen, ja të li! Ja, shikoj, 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 ja, po vjen! Ha! Po vjen, ha? Opa! Ja, ja, ja! Menam! Po, a? E qa për e ti, pra, Pepo?
Hajde, Ale, që nga tregoj? Ndajte! Po vi! Kësa është ora? Po vi! Pepo! Pepo, zhjohu! Zhjohu se po vi, Pepo! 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 Pepo, zhjohu, Pepo! Pepo, zhjohu se po vi, Pepo! Erdë koha, audicionit, Pepo, erdën! Pepo! Po qëfar të bëjmë? Ej, qëfar të bëjmë, mërë, qëfar të bëjmë? Unë jam i parë, unë jam i parë. Lërët. Lërë më së mërë. Është ti vdekur? Nuk di. Çfarë të bën? Nuk di. Të ikim. Të ikim. Të ikim. Të ikim. Të ikim. Nga të ikim, nga të ikim, ku të shkojmë? Të ikim, nga të ikim. Të ikim. Filipo, më ndihmo, më ndihmo, më ndihmo. Po?